Yes. Mim yes. Zoti Guri, sa i cënuar ndjeni ju? Sa ndikon kjo në figurën tuaj? Por nuk e di, në qoftë se më kanë listuar për kriminal, që unë nuk di të vras një miz, nuk e kam konceptin vrasje, shtypje, ofendim, gjeshje, nuk e di, edhe të quash, në qoftë se më kanë listën për kriminal, nuk di sa tem. Në qoftë se më kanë listën si njëri që proteston, si njëri që kundërshton qeverinë, do shta në kuptim, mund tjetë në të kuptim, edhe ashtu du tjetë. Por prapë edhe këtë kjo është e dyshushme, sepse unë nuk kam bërë kur protesta me dhunë, ose nuk kam bërë, nuk kam qenë pjesë e organizimit të këtyre protesta me dhunë. Bile policia, unë di që thoshe kjo kur bërë protesta sa ngurin në ndjemi të letësuar, të kënaqur. Por si duket, ai gjati kështu e ka menduar, kështu i ka urdhruar, dhe më ka quajtur person non grata në kuptimin e bashkëpunimit me qeverinë, se unë ndjej dhe kam thënë diku që kam 22 vjet shkencëtar publik, më thënë kuptimi që merë me shkencën dhe jap të kontribut ke shoqëria, por pa 90, pa pikrisht ta, se s'kam thirrur kur, nuk kam pyetur kur, nuk kam marrë mendim kur. Dhe kjo është një arsye që të quash si personi pa kënaqur ose kritik për qeverinë, dhe kjo mund të jetë arsye për policinë që të më ketë skeduar. A keni ndërmend të merrni masat, kërkoni llogari apo mendoni se do ta lini me kaq? Po jo, më çat, le të çka bën ata dhe çat u dhe un jam pensionet dhe si Galileo dhe e them të vërtetat bile më të forta dhe më mirë. Galileo se pati dha aq bukur situatën. Andaj ai bërtisti shkretë e pur si muove, po aha. Po jo, apo nuk kemi frikë ne, ne jemi më të dëndosur tani, nuk pyesim ne atë për të gjëra atë, jo kriminal ta quajnë ata, jo të mbrapsht na quajnë ti. Jo, ne jemi me qytetarët, me njerëzit e pambrojtur. Pardije ne ishim në Spak për të denoncuar kryeministër dhe ministra, pra atë që bëjnë aty e banorëve të Lumatit. Mbi pardije ishim për lumin Flim të Matit apo të Tiprës. Kështu që këto nuk më trembin dhe ata le ta skedojnë emrin tim me emrin mbi emër ku kam lindur, me familje, me fëmijë. Vetëm një gjë që kërkoj ti që mos merren me familjen, po me mua disa dua të merren ti. As nuk i trem me fare ti. Unë jam operuar dy herë nga zemra. Zoti më ka dhënë jetë, ndoshta më jepet për të përquar si tel bakë për të përquar diturinë e këtij kombi dhe nuk trem, nuk më trembin dot. Nuk absolutisht. E kupton. Zoti Guri, si ka qenë reagimi juaj në momentin që e morët vesh si lajmi? Juaj edhe i njerëzve tuaj të dashur patjetër, se është një lajm jo me pak të nërë të para ka qenë goxha serioze. Mua më erdhe nga Zirkon Disha, nuk ku trema, sinqerisht, janë në këtë biset që po bëjmë ju, sinqerisht, dhe ju që ditë që ka mështë i të shkëtë që. Se në si mos po pra, mos jemi, dhe Disha bëjdash, di ku shkoj, edhe normal që, po mua më kanë, disa erë më kanë kërcënuar në 2-3 forma, njërëzit e pushtetit të këture në ndite, e theksoj forti, ju më për para dhe ajtë, po që të mos të në ndite, sepse edhe janë shtuar aktivitetet në lidhje me vlerat e kombit, ju e dini shumirë, ju e dini shumirë, ne vetëm kemi shkoj, kemi arro disa erë për të shpallosur atë të etnë kulturës, atë të gjuhës shqipe, atë të historisë shqiptare, sot për shumë kja në Facebook, ke nxjerrjen e një të vërtetë se si në putrinë është luajtur loja e shahut.